Deputetët e Lidhjes Evropiane për Ndryshim sot kanë takuar kryetarin e ri të kuvendit, Jovan Mitrevski, nga ku edhe kanë kërkuar antarën e tyre në KSZ, kërkesë kjo opozitës shqiptare që bëhet për një kohë të gjatë. Deputeti Fadil Zendeli deklaroi se edhe Mitrevski nuk ka dhënë premtim për të kalim të problemit me antarën e opozitës shqiptare në Komisionin Shtetëror Zgjedhor. Nëse vazhdon të zvaritet procedura, deputeti Zendeli tha se do të shqyrtojnë mundësin për padinde e kryetares e Komisionit për zgjedhje dhe emërime, Maria Gjergjevska. Ne tash do më thonë, shqyrtojnë më tash edhe alternativa treja të veprimit ton politik, për shkak se këtu ka shkelje drastike të kodit zgjedhor dhe rregullore së kuvendit. Jemi në kontakt edhe me zyrat të avokative në Shkup, që të ngrejmë edhe një padi penale ndaj kryetare së Komisionit për zgjedhje dhe emërime, nëse brenda ditëve në vim, ajo nuk do ta zhbllokon punën e komisionit dhe nuk lejon që kandidati që është ligjor, kandidati i opozitës shqiptare, zoti Abdush Demiri, do të thonë tetëka. Deputeti i opozitës shqiptare Fadil Zendeli tha se ish-kryetari i kuvendit Tala Xhaferi i ka dhënë mundësi që të propozojnë antar në KSZ, Partisë Demokratike Evropiane, që sipas tij nuk i ka plotësuar kushtet ligjore konform kodit zgjedhor. Zendeli tha se PDS nuk i takon që të përpozoj kandidat për antar të opozitës në Komisionin Shtetëror Zgjedhor.